Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më kishni ja ku jemi së bashku në takimin tonë për ditë mesazhe Ungjillit të ditës. Jemi në datën 8 gusht dhe kisha ortodokse në afro lecim nga Ungjilli sipas Mateut kapitullit 18 vargu 1 deri në vargu 11. Të përqendroj vetëm në vargun 6 ku na thuhet: "Po kush pengon një nga këta të velit që më besojnë, është mirë për të t'i varë një gur mulli mbi qafë dhe t'i vënë në fund të detit." Zoti Jezu Krisht i thot këto fjalë tek apostujt, të cilët i parlemron se ata duhet t'i pranoni fëmijët. Sepse në atë kohë fëmijët dhe gratë shikoheshin si gjë jo shumë me vlerë, ose si them nuk vlerësoheshin nga të rriturit, sidomos nga burrat. Por Krishti kërkon që çdo fëmijë të pranohet si i dërguar i tij. Dhe aq më tepër fëmijët nuk duhet të skandalisen nga të rriturit me anë të fjalëve dhe veprimeve, sepse fëmijët duke qenë të paditur, të padjallëzuar, influencohen shumë shpejt dhe imitojnë të rriturin. Prandaj duhet pasur shumë kujdes në mirëtjen e një fëmijë. Përgjegjësia e parë është e prindit. Pra prindi jo vetëm nuk duhet ta dëmtojë jetën biologjike të një fëmijë, por përkundrazi, ai duhet kujdeset jo vetëm biologjikisht, por edhe moralisht. Dhe nuk duhet ta skandalisi fëmijën e tij me anë të fjalëve dhe veprimeve, sepse fëmia nuk është e prindit, fëmia është e Zotit, prindi është një menaxher i cili do përgjigjet përpara Zotit. Dhe ata prindër që cilët kanë skandalisur fëmijët e tyre, pra nuk e kanë përmbushur prindërimin e tyre, pra kanë dështuar në edukimin e fëmijëve të tyre, do përgjigjet përpara Zotit. Por jo vetëm prindit, por edhe shoqëria ka përgjegjësi për fëmijët e vegjël, sepse shoqëria duhet të mbrojë fëmijët e vegjël, duhet të ketë ligje për të mbrojtur ata, jo vetëm jetën e tyre biologjike, por edhe si i them personalitetin e tyre, edhe nderin e tyre, moralin e tyre. Fatkesisht, shoqëria sot, shoqëria e të rritur është bërë një shoqëri shumë egocentrike dhe fëmijët po ja ushqel të drejtën. Sot fatkesisht të rriturit po votoj ligje që bien ndesh me të drejtat e jetës një fëmije, të zgjedhjes së një fëmije, duke filluar që tek aborti. Pra, shoqëria sot e të rritur pranon që një fëmijë të vritet, pavarësisht se për masave që ka ai si një embrion ose barku nën, të vritet pa e pyetur këtë fëmijë. Ose shoqëria sot voton ligje që një fëmijë mund të merret dhe të vendoset në një familje që nuk është familje, pavarësisht se duat ta transmetojnë ose prezantojnë si një familje, por në një çift homoseksualesh. Pra, pa u pyetur një fëmijë rritet një habitat të denaturalizuar, një habitat pervers. Ose si shkejmë për shumull dhe prindërimin single që është diçka e re që përshfaqet. Të gjitha këto i skandalisin fëmijët, i tjetërsojnë botën shpirtrore dhe orientimin seksual të fëmijëve dhe përqasjen e tyre me jetën. Prandaj, këto janë skandali që dëmtojnë jo vetëm psiqikën, por gjithë jetën e fëmijëve dhe shpirtin e këtyre fëmijëve. Prandaj, të rriturit, si nga prindit dhe nga shoqëria, që i skandalisin këta fëmijë, do japin një llogari të veçantë përpara Zotit. Dhe shikoni se si flet Krishti në mënyrë kaq të ashpër, në mënyrë kaq hiperbolike. Thot për këtë njerëz, thot që skandalis një nga këta të vegjël, nga këta fëmijë, me fjalë veprime, me detyrime, me dhunime, përdhunime e diçka tjetër, atëherë ky më mirë thot varë një gur mulliri në qafë. Guri mulliri është një gur shumë i rëndë, i cili përdoret për të bluar grurin, të rriqi nga një kafsh, gomar, amus, karënci, dhe ky person thot që ta varin në qafën e tij e të hidhet dhe pra të mbytet dhe është pak për atë. Krishti dhe krishterimi është kundër vetvrasjes, por në tilla raste personi më mirë t'i bëj keqës vetes tij sesa t'i bëj keq një fëmijë. Prandaj të dashur, më kishin të bëjmë kujdes nga skandalia që mund t'i sinë fëmijë, nga keq orientimi, keq trajtimi, abuzimi ndaj fëmijëve, sepse do japim llogari për para Zotit. Dhe më mirë do ishte të vrisnim veten se sa të skandalisim një nga të vegjëlit e Zotit. Mendoj që këtu ta mbyllim takimin për sot, por takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.